pas ditën e dieshme emisione mbyllën me një lajm ku një zonjë na kontaktoi në fund të programit e dëgjuat edhe në kronik ku na tregoi se e kishte të myslymshyri një zonjë e cila kishte një ngjashmëri të madhe me Lirie Manjani. Ne dërguam menjëherë gazetaren tonë Lindita Burzhokaj për të bërë të verifikim e ndjekim dhe rikthehemi. Ndollemi në rrugën Myslymshyri, kemi ardhur me një herë pas dëshmisë të fundit se këtu është par 55 vjeçarja Lirie Manjani. Ne do të pysim dëshmitarin që ka par dhe pak më tutje është zonja dhe ne do të verifikojmë nga afer nëse është ajo apo jo. Në kramën e djathtimin, sa i takon me qenë, janë 20 metra. Letë shkojmë aty dhe të shikojmë nga afer se sa e vërtet është. Po, a jini në terezi juve? Jino metro? Jino metro dhe i? Po, a kam zëmë. Kam gjithë po qështë nuk shetë gjo. Ne po kërkojmë... Nuk shetë vazë gjo farë në botë. Ne po kërkojmë një zonjë me emrin Lirie Manjani. Nuk do, nuk i kërkojmë një mikesh tonë. Nuk e di nëse e ke parë... Nuk njof njëri farë. Nuk njef as këndë me këtë emër? Asi. Po ju, qëfar po bëni këto? Po pi kafe. A po zi, ku se ka punë të shi, nuk ka marë brashë, ka marë me pi kafe, u lukëm. Jo si qërë. Që duhet të shumë të shumë? Në fakt nuk ishte Lirie Manjani, 55 vjeçarja që ne kërkonim në këtë studio, edhe pse qytetarët që na ndihmuan me informacione, unë i falenderoj të gjithë dyshonin në fakt, një pjesë e mirë e telefonatave dyshonin për zonjën në fjalë. Ne u munduam që pas emisionit të dieshëm të lidheshim me të gjithë ata dëshmitar që kontaktuan në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë dhe dhanë informacione për Lirie Manjani, ku Lindita Burzhokaj gazetaria mundsoi foton e kësaj zonje dhe u dërguam gjithë dëshmitarve nëse bëj fjalë për këtë zonjë. Ndërkohë një pjesë e mirë e dëshmitarëve na treguan se nuk është fjalë për këtë zonjë, por bëhesh për Lirie Manjanin. Ata pretendoni se këshim parë Lirie Manjanin në disa zonat të Tiranës, konkretisht në zonën e Myslymshyrit, tek Mine Peza, te zona e Don Boskos, ndaj nisën kërkimet. Këtë informacion e mori padyshim dhe bashkëshorti i saj, zoti Sakip, që ishte me mua në studio, i cili menjëherë doli në teren, bëri kërkime gjithë natën dhe fal zotit Lirie Manjani u gjet mëngjesin e sotëm dhe pikërisht në zonën e Myslymshyrit, ashtu siç than edhe teleshikuesit e Report TV. Me mua në studio është zoti Sakip. Përshëndetje, mirë se erdhe dhe me lajme shumë të mira. Përshëndetje, falënderoj shumë, emision tuaj, Pa Gjurmë. Teleshikuesit, ata të cilët nuk hezituan, por më njëherë lidhen me ne. Teleshikuesit, të gjithë ato që kanë dhënë njoftimet, i falënderoj shumë, si kur kanë dhënë njoftimet për bashkëshortin tim, do t'i japin edhe për gjithë tjertë. Do të aktivizohen për atë punë, se për çdo njëri, kush e ndihmon, zoti i madh e ndihmon. Se unë për vetën time, 5 ditë, e 5 ditë të kërku. Kër i kam dhonë lemin e parit, jo e tha. I hapa kërë me tha, është kjo në najete. E zba, tha, hik. Nuk e besoj djali kër i the i gjeta? Jo. Pri kërë kam dalë pri studi e di, po? Me informacion që e dhanë qytetartë, nga Don Bosco, Mine Peza, para rënit policisë Treshit. Te Treshi, po. Më mendi në fundit, kërë ndikësha për shpinë në orën 11 natës, marë taksistin. E, thamu këtu, ta që halli ke mërë zi ditën. Thash, a ke fotografi, po, ja të regoha. Qërë të u mërë, tha. Po këta në orën 1:30, tha, ka qënë, tha, në 2. Tha, ke blushi. Tha, ishte kë kafe, ishte ullë vetëm, në aty, që ishte. U interesu me ty, po, tha, ka qënë. Edhe në prind të remës të me, i kom borë me Mine Peza. Komplet zonën? Komplet zonën, Myslymshyrit, i kom ra të pak të mbisin e rrugës. Dështë i zoti i madhë, pati i madhë, më nëzorë i parasysh. Edhe shkova, sa e shumë nuk e më njefti, absolutisht. Nuk të njohë? Ja, më tha, kur shjeti? Êshtë e kuptushme? Po falë zotit, po banim rregulli. E gjithë konkretisht, ullu në një stolë? Jo, ullu në rrash për... Në tokë, ishte ullu në tokë? Në tokë, për qiment. Rrethorës 8:30 minuta të mëngjezit? 8:30 minuta ka qenë, fix 8:30 minuta. Se majta orën, edhe... Ate e smara taksinë, se vakë shpia, i banë në shërbim dhe që i ta koshin, se i thonë 5 ditë. Gjendja e saj ishte e rëndë, besoj. Shumë e rëndë, edhe të rëndë e këmë lënë prapë, mas i dha shushqim. Se 4 ditë e 4 netë pa hangër. Askush nuk e kishtë ndimuar qoftë për ushim? Nuk kërkon.
Nuk kërkon. Ajo është vetëm se ai nuk kërkon asgjë, ai vdes për bukën, s'kërkon. Vetëm e pyeta mbrapa, pasi se nitar në shtëpi, pasi i bëni me vjeto pas ditën e vet. Kërkon të thon sa herë thos, futu një. Po të hante ushim. Po. Duket ka qenë uritur. Atë si thash, hangur, pasi hangur këto i dash edhe ilaçe. Edhe ilaçet po. Edhe zëri gjumi kora 11 gjys. Në momentin kur kontaktuam Po, ato shërbime po, e vërtet. Ato shërbime bosha. Me tha. E pra në thësh, fal ju si gazetar. Arite, të falenderoj, si që rrisë, falenderoj dhe unë gjithë teleshikusi që e ndjekin report të vë, emisioni Pa Gjurmë dhe në ndimon me këto informacione që janë informacione shumë të rëndësishme, ku ne të dim ku të kërkojmë. Por pasi u zgjua nga gjumi, arite dot ose edhe para se të, jo, të, flinte, të komunikoje pak me Lirie, ndo më thënë... Po, ma para pak, po. Po, komunikove, qëfar... Shumë pak, vetëm dëla, thëmë. Se diku që më zori. Se nuk ishte. Nuk bante mënta asgjë. Ja. Po të edhe unë thashtë dhe masit të kërkut, e përën edhe unë thashtë kam kërkut të ju, pra. Kaq. E njohu shtëpin, ambientin, u orientua të pakten? Po, kur u këthyë në shtëpi? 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 Kur u këthyë në shtëpi?